Do flasim për një personalitet të shquar, është Mustafa Asim Merlika, i njohur ndryshe si Mustafa Kruja. Ka qenë mësues, firmëtar i deklaratës së pavarësisë të Shqipërisë, në punës politikan dhe kryeministër, senator i legjislaturës së 30 të mbretërisë italiane, gjatë regjimit fashist, antar i Komisionit Punëve të Jashtme, tregtisë dhe legjislacionit doganor, gjatë mandatit tij si kryeministër. Si studiues i Shqipes, historian e publicist, njihet edhe me emrin Shpend Bardhi. Produkti i tij intelektual nuk u pranua gjatë regjimit komunist, sepse u cilësua kuishlinge dhe tradhtar. Në studimet e veta mbi etimologjinë e Shqipes, e Kerem Çabeje citon në mënyrë të përsëritur. Në 28 nëntor 1912, Mustafa Kruja ka qenë person për të pasur zili. Në moshë 25 vjeçare shkroi emrin mbi një copë letër dhe hyri në histori. E kjo nuk ishte e gjitha. Moshë e re, shkollimi i mirë i përshtatshëm, shkolla civile e administrimit mbretëror të Stambollit dhe cilësia më e rrallë, statusi i firmtarit në dokumentin më të vyer të kombit, premtonin që universitari i parë në historinë e Krujës të njëjtë shpejtë të kontribuonte gjatë në administratën e Shqipërisë. Fillimi nuk zhgënjeu, ku vendi i Vlorës e caktoi antar të senatit parë shtetëror. Pak ditë më vonë u emërua në prefekt i Vlorës. Pas 3 muajsh mori detyrën e sekretarit parë të kryeministrit. Pastaj, pasi qeveria Ismail Kemal Bey Vlorës ra, ai vazhdoi me detyrën e drejtorit drejtorisë arsimore të Elbasanit në qeverinë e Turhan Pashës. Kjo qeveri ishte e shkurtër edhe e fundit deri në Kongresin e Durrësit 4 vjet më vonë. Në vjesht 1914, Mustafa Kruja ishte në grupime zyrtare që u larguan nga Shqipëria bashkë me mbretin Gjerman, Wilhelm Wien. Mërgimi i pari ti ishte i shkurtër, i dyti 12 vjet, i treti një dekade gjysmë, ndërsa i mbrami zgjati përjetësisht, kthimet fragmentare në atë ishin gjithat palumtura. Për të shpëtuar burrat e fisit Merlikajve, të cilët i kishte burgosur e satë pashtoptani, Mustafa Kruja, pak pas ishte kthyer në Shqipëri në 1915, u dorëzua dhe gjatë 5 muajve në burgun e Durrësit, priti ekzekutimin e dënimit me vdekje, varjen litar. Esat Pasha kishte qenë bamirësi i familjes Merlika. Baba i djaloshit kishte qenë rreshteri trupave mbrojtëse të Pashës. Gjithashtu Esat Pasha e kishte këshilluar të riun e Merlikajve të studionte për shkencat politike, nga që dëshiron të ta bënte fillimisht kajmekan, apo nën prefekt. Por në 1913, Mustafa Kruja ishte përplasur me të balazi për çështjen e Shkodrës dhe prej atëherë ta mbetën kundërshtar. Esat Pasha ja kurseu jetën, por e dorëzoi te italianët, të cilët e internuan në ishullin e Favignanës dhe kështu nisi periudha e dytë e mërgimit të Mustafa Krujës. Sepse edhe pasi ata e lanë të lirë, ai u kthye në atë vetëm mbarim të luftës parë botërore. Në 25 dhjetor 1918, Mustafa Kruja ishte delegat në Kongresin e Durrësit me propozim të Luigi Gurakuqit shërbeu si sekretari Kongresit në qeverinë e re me kryeministër Turhan Pashën. Ai u caktua ministri post telegrafës. Në atë kongres, Mustafa Kruja propozoi Shkodrën për kryeqytetin e atëhershëm apo të ardhshëm më saktë të Shqipërisë. Propozim që u fut në proces verbal, por kryeqyteti i Shqipërisë u përcaktua 13 muaj më vonë në një kongres tjetër, ku Mustafa Kruja nuk mori pjesë. Në 1921, Mustafa Kruja ishte deputeti Kosovës në Parlamentin e Shqipërisë. Atë kohë nisi përplasje e tij e madhe me Ahmet Zogun, njeriu i fort në ngjitje në skenën e politikës shqiptare, me cilin ishi njohur kur Kruja ishte 19 vjeç, ishte student, ndërsa Zogu 12-13 vjeç e në shkollën fillore, të dy në Stamboll. Në dhjetor 1921, së bashku me shok të tjerë, Mustafa Kruja u përpoj të rëzon të qeverin, që ata e mendoni në një influencë një Ahmet Zogu për ta zvëndsuar si pastyre me njerëz më nacionalistë denjë për qeverisje. Në mars 1922, a i mori pjesë në levizjen e Elezi Sufit kundra Ahmet Zogu edhe pas dëshkimit saj u largua nga Shqipëria për herë të tre. Dy vjetë më vonë, Mustafa Kruja ishte prefekt në Shkodër, Ahmet Zogu gjendej në mërgim në Jugoslavi dhe kryeministri i Shqipërisë ishte Fanoli. Qeveria në Olit e formuar pas një grup shteti, zgjati veç 6 muaj. Në 25-27 dhjetor 1924, Noli dhe pasues tij u larguan nga Shqipëria. Mustafa Kruja e përshkruan kështu grupin në radhi. Ishim një ushtri intelektuale shpartalueme për gabimet e fajet tona individuale e kolektive. Mërgimi 15 vjeçar që pasoi është një nga periudhat më të trazuara të jetës së Mustafa Krujës.
Emigranti i përhershëm u kthye për herë të fundit në Shqipëri pa mbretin Zog dhe të pushtuar nga italianë. Largimin e Zogut e kishte dëshiruar prej vitesh, pushtimin e kishte kundërshtuar që ditën e parë të tij. Kruja që ndroi larg politikës gjatë vitit 1939 ishte antar i Senatit. 12 prill 1940-1944 drejtoi Institutin e Shkencave Shqiptare. Mirë po, indiferenca e tij ndaj politikës nuk zgjati, sepse një ditë mësoi që dy Jugoslavë kishin krijuar Partinë Komuniste. Mustafa Kruja duket se ka qenë koha i ka dhënë drejt, shumë i qartë në vlerësimin e armijëve të Shqipërisë. Ai gjithmonë kishte konsideruar si armiq më të rrezikshëm Jugoslavët dhe Grekët. Kështu në 40 vjetorin 1941, ai u bë kryeministri i Shqipërisë, një detyrë që nuk zgjati shumë, deri më 19 janar 1943. Pas dorëheqjes ai u troq nga politika dhe ju rikthye punës shkencore. 13 muaj si kryeministër e kanë bërë Mustafa Krujën një nga figurat më diskutueshme në historinë e Shqipërisë. Ai u shpall krimin e lufte, historiografia trajtoi si kolaboracionist, letërsia si personazh negativ, a roli i tij gjatë pushtimit si kryeministër përbënte një paradoks. Komunistët akuzonin si bashkëpunëtor të fashizmit. Fashistët e konsideronin një ultranacionalist shqiptar. Por çfarë ndodhi gjatë qeverisjes Mustafa Krujës? Asgjë. Atë çfarë dëshironin shumica e shqiptarëve, u hoqën nga flamuri kombëtar fashiot e liktorit, u hoqën këshilltarët italian nga ministrit dhe prefekturat, Plava dhe Guçia ju bashkuan Shqipërisë, rreth 300 familje hebreje në Kosovë, që tashmë ishte pjesë e Shqipërisë, morën pasaporta shqiptare, edhe u mbrojt ekonomia shqiptare. Ata që e shpallë Mustafa Krujën si kriminal lufte në atë pjesë të flamurit ku kishin qenë simbolet fashiste, vendosën 5 muaj më vonë në konferencën e Pezës, 16 shtator 42, një simbol tjetër të huaj, yllin bolshevik, si pas autorit Çelo Hoxha, të cilit po i referohem disa çaste. Nëse ka faj, Mustafa Kruja duhet akuzuar për bashkëpunime komuniste, pse mbante marrëdhënie me idiot të lexuar. Komunisti ishin ai të pacit, sa disa antarë të asamblesë kushtetuese të periudhës së pushtimit italian i shpallën kolaboracionist, ndërsa disa tjerë si punëmer Nishanit i zgjidhnin postet më të larta. Disa në punës të thjeshtë të administratës së periudhës së pushtimit u dënuan si krimin e lufte, ndërsa disa në punës tjerë të administratës së pushtimit, si mësues janë Xhmir Xhunglini, e dashura dhe pas lufte, bashkëshortja dhe bashkëpunëtori Enver Hoxhës, gjukat si Manol Kolomi, oficeri gjandarmërisë fashiste Bedris Pahiu, apo Nako Spiru, për cilin flitej se kishte qenë drejtues i rinisë fashiste në Durrës, ishin në udhëheqjen e lartë qeverisjes, e cila shpallte kush ishte e kush jo krimin e lufte. Çështja e kolaboracionizmit në Shqipëri është trajtuar në mënyrë shablone me qasjen e vendeve tjera, kryesisht Britanisë Madhe dhe Bashkimit Sovjetik, të cilët stigmatizonin me këtë term kërdo që bashkëpunonte me italianë dhe gjermanë gjatë luftës dytë botërore. Mirë po, për të gjykuar punë të Shqipërisë, qasja britanike apo sovjetike nuk ishte e përshtatshme. Nacionalistët shqiptarë, midis cilve dhe Mustafa Kruja, besonin se shqiptarët ishin të rrezikuar nga Greqia dhe Jugosllavia, dhe mbështetja e tyre duhet ishte një vend jashtë Ballkanit. Të ashtu quajtur italianët nuk bën asgjë kur u pushtua Shqipëria nga Italia, dhe asë më vonë, përveç faktit që dërguan në Shqipëri në 1943 më vonë, misione për të organizuar veprime guerrile, një metodë që i shkon për shtat mentalitetit kriminelve, një interes tyre në dëm të shqiptarëve. Po ta shohim Evropën dhe Ballkanin sot, kur Kosova ka fituar pavarësinë, rezulton se NATO dhe gjithë aleatët kanë bërë të njëjtën gjë që bën Italia dhe Gjermania në lidhje me Shqipërinë gjatë luftës së dytë botërore. Faleminderit.